Pas rreshjeve të borës në qytetin e Bogradecit, të shumta janë pasojat e lëna pas nga kjo stuhi. Kryesisht kulturat e pemëve në rrethina të qytetit janë dëmtuar nga ngrica e javës së fundit. Këtë fakt e bën të ditur dhe specialisti i bujqësisë në rrethin e Bogradecit, zoti Vasfi Dulellari. Rreshjet e fundit të borës kanë dhënë disa efekte negative të pemëve frutore, sidomos të ato të çelurat, që janë bajamja, të ne nuk zëvendësojmë sipërfaqe të madhe. Por dëmtimi është i shkallës lartë. Mund të shkojë rreth 60% të dëmtimit. Pastaj vazhdon me kumbullën. Kumbulla zëdhënë sipërfaqe të konsiderueshme për rrethin e Bogradecit. Dëmtimi është në masën rreth 50% e kemi vlerësuar ne. Kjo do të ndikojë edhe në prodhimin e kumbullës patjetër. Po kështu kaqësia, edhe kaqësia është në nivelin e dëmtimit të kumbullës, që shkon në 50% të dëmit të luleve dhe pjeshka që ka filluar qeljen tani që është rreth 18-20% e vlerës të dëmit. Sigurisht që prodhimin do ketë rënje, po jo ndonjë rënje kush e di, pasi pemë frutore, e sidomos bërthamore që janë dëmtuar tashi, kanë një qelje masive të lules dhe edhe 50% që ka ngelur i luleve mund të realizojë prodhimin dhe parashikuar pasi dhe frutat do të bëhen më prodhimi do të jetë më cilësor dhe më i mirë, kështu që nuk besoj se do të ndikojë shumë në uljen e prodhimit. Pasi në pemë frutore, sidomos në bërthamoret, rreth 5% e luleve lidhin fruta. Kështu që e bëj edhe apel ndaj fermerëve që ajo pemë frutore që ka mbajtur rreth 50% të lulërisë, vlera prodhimi do të jetë në nivele të parashikuara, mund të ketë një rënje shumë të lehtë, por do kemi një cilësi më të mirë. Kulturat më të dëmtuara mbeten ato të pemëve frutore, si pemët e kumbullave, kajsia, bajamja, pjeshka dhe tjerë. Si pemë dëmtuar mbetet ajo e bajames, e cila ka një cikël të çeljes më të herët që korrespondon me javën e ngricave. Dëmtimet e frutave nuk do të ndikojnë shumë në prodhimin e fermerëve.